Pak javë pas akuzave publike të kryeministrit Edi Rama ndaj gjyqtarës së Tiranës Klorinda Çela, ministri i Drejtësisë Ulsi Manja ka kërkuar SPAK-ut të fillojë hetime ndaj saj me pretendimin se ka bllokuar investimin e qeverisë për qendrën kulturore të fëmijëve pranë Gardës së Republikës. Ndërkohë që vetë gjykata, edhe pse zhvilloi 3 seanca gjyqësore, nuk e shqyrtoi kërkesën, por caktoi si datë të shqyrtimit të saj datën 18 nëndor 2021 për zhvillim seance normale ku do të thirrej sipas me provat përkatëse edhe Ministria e Kulturës. Sipas Manjës, gjyqtarja ka marrë një vendim të parregullt për sigurim padije, lidhur me pronën ku do të bëhet investimi. Ministri theksoi se vendimi është marrë pa praninë e palëve në një datë tjetër nga ajo që ishte caktuar për zhvillimin e seancës. Ndërkohë që palët e njoftuara bëheshin gati për seancën gjyqësore të datës 18/11/2021, në datën 21/10/2021, gjykata disponoi me një vendimmarrje për sigurim padije pa praninë e palëve. Kreu Ministrisë së Drejtësisë theksoi se gjyqtarja është shkarkuar nga vettingu për shkak të kriterit të pasurisë, por kërkoi që ajo të ndiqet edhe penalisht. I gjithë ky absurd ka ndodhur gjatë periudhës kur gjykatës janë fjalë. Ishte njoftuar se do të paraqitej përpara komisionit posaçëm të kualifikimit, pra përpara organeve të vettingut, i cili në fund, bazuar mbi kriterin pasuror, vendosi ta shkarkoj gjykatësin nga detyra.